Ambasador Nesho, un po e rihap debatin në studio, ju do të keni mundësinë ndërhyrjes në çdo moment dhe do të rikthehem pas pak tek ju. Zoti Andoni, a është e lehtë shuarja e kësaj vale protestash në Serbi dhe këtë po e përforcoi edhe me faktorin e studentëve që duket se janë rezistent dhe të vendosur për krah opozitës, por jo vetëm për opozitën? Ka dy pamje të mënyrës se si ne po e shikojmë pjesën e opozitës. Tha diçka me drejt lamurit më përpara, edhe opozita për sa i përket qëndrimit ndaj Kosovës dhe me tohis, si thon ato, ka shumë probleme. Duke u kthyer në logjikën tonë, opozita përveç se është vjedhur, përveç se në një farë mënyrë është gjendur përballë manipulimit, nga ana tjetër i ka zhgënjur jashtëzakonisht serbët. Pse? U premtoi që në listat e tyre do kishte shumë intelektual, do kishte shumë njerëz të pavarur, do kishte shumë njerëz mendje hapur. Në momentin kur përpiluan listat, ata nuk ishin më atje. E keni fjalën për listën Serbia kundër dhunës? Serbia kundër dhunës. Dhe ky ishte një nga zhgënjimet më të mëdha të njerëzve, të asaj që përbëjnë zonën gri në Serbi, sepse dhe nga kjo pritshmëri u zhgënjyen jashtëzakonisht. Megjithatë, unë besoj që protesta me ditë ka për të fashitur dhe ka filluar të japë shenja për shkak të përçarjes tyre fillimisht. Sot kjo institucioni që merret me menaxhimin e zgjedhjeve ka bërë një veprim të paktën, ka kthyer zgjedhjet në Nish dhe në Subotica, por gjithsesi opozita në këtë moment gjendet përballë një autokrati të frikshëm, i cili është gati stereotipi i të gjithë liderëve të Ballkanit. Nuk po e konsideroni elementin e studentëve, të cilët janë shtuar sot? Absolutisht. Për arsyeën e vetme që sot studentët vërtet janë përfshirë, i kanë dhënë gjak protestës, tamam gjak. E kanë furnizuar, po themi. Por ju kam thënë një herë, nëse do niseshin realisht me premisa reale, ashtu siç ishin në protestat përpara zgjedhjeve, kundrejt Vuçiç, më besoni, nuk do shkoni 23%, po do shkoni shumë më tepër. Por këto i tradhtuan në rrugës, dhe unë besoj edhe sot studentët në Beograd dhe atje më shumë kanë bërë lojra se sa të themi. Prandaj këmbgulli që kjo protestë nuk është këmbgull se pavarësisht studentëve. Po, më shumë janë qytetarët që prisnin shumë nga opozita dhe zhgënjimi më i madh është i qytetarëve serb. E pare që shikojnë një shtet i cili është kreti real. Pse? Ju e dini që investimet më të mëdha në Serbi, gati 60% janë nga Bashkimi Evropian. Dhe të gjitha pjesa më e madhe e partive ka narracion anti-europian. Ju e dini, e thanë shumë mirë dhe Agoni dhe Zoti Gashi, po edhe ambasadori pak më përpara, ndikimi jashtëzakonshëm rus që është në Serbi, këmba e dytë. Dhe Serbia ka marrëdhënie të mira dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse gjithë ky investim që bëhet në ushtri shkon për tregun e armëve. Dhe ky është paradoksi më i madh ku gjendemi. Loj me tre porta. Loj me tre porta dhe është e politika e vjetër e vendeve të paangazhuara, ku Vuçiç të paktën e përcjell të ide. Ajo që ne duhet të mësojmë nga kjo, sidomos opozita jonë, është që e para duhet të respektoj popullin, duhet ketë parasysh që përballë autokratët e Ballkanit janë të mërësisht frikshëm, për shkak sepse vetë demokracia sot po tregon që është problem, po e tregon rasti amerikan, po e tregon dhe vëndet e tjera. Dhe, nga anë atje... Kush duhet të ndërgjethsoj? Publiku vetë. Vetë publiku? Absolutisht po. Vetë publiku. A afekton në vendimarit e mëdha publiku ose në ndryshimin e balansave të mëdha? Publiku ka të drejtën e votës. Që opozita në Serbi ashtu si edhe në Shqipëri pretendon se janë të vjedhura, janë shifra të fryra artificialisht. Janë shifra të fryra, por si u thash dhe njëherë, ti erdhe me një frymë dhe ti duhet ta respektosh frymën deri në fund. Ata e përdorën frymën për karburant dhe e braktisën në fund. Dhe kjo ndodh me të gjitha partitë, qoftë në Kosovë, qoftë në Serbi, qoftë në Malzi, qoftë kudo. Nuk kanë vend njerëzit e pavarur, nuk kanë vend intelektualet, nuk kanë vend njerëzit mendje hapur. Serbët e provuan kuriz, unë besoj që protesta do vazhdoj dhe pak, por besoj Vuçiç me atë makineri të frikshme propagande që ka, me ato mjete që i ka nga cili do, dhe nga përçarja e brëndshme e tyre, besoj që do e kaloj dhe këtë situatë.